Një grup prej gati 100 punonjës ish të kompanisë One, të cilët janë në kontrat me Boga Associate, kanë ngritur zërin përmes një denoncimi në redaksin ton. Ata pretendojnë se po përballen me kushte pune të rënda, paga të ulta dhe trajtim të pabarabartë krahasuar me punonjësit e tjerë të kontraktuar direkt nga One. Këta punonjës janë të angazhuar me operacione të rëndësishme si call center, chat dhe telemarketing, por ndihen të nënvlerësuar dhe të shfrytëzuar nga kompania. Sipas denoncimit, shpërblimet e tyre po mbahen padrejtisht, ndërsa ata përballen me frikën e pushimit nga puna nëse guxojnë të flasin. Disa punonjës që kanë shprehur shqetësimet e tyre janë pushuar nga puna muaj më parë. Ata gjithashtu theksojnë se ankesat e tyre tek Inspektoriati i Punës kanë mbetur pa përgjigje, duke e cilësuar si një institucion të korruptuar. Në denoncimin e tyre, punonjësit kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve për të ndaluar këtë abuzim dhe për të përmirësuar kushtet e tyre të punës. Ata theksojnë se ndarja e pagave të tyre me Bega Associate është një formë vjedhjeje, pasi puna e tyre nuk ka lidhje me këtë kompani. Situata ka ngjallur zemërim dhe zhgënjim mes punonjësve, të cilët ndihen të trajtuar si sklavë dhe pa dinjitet. Denoncuesit i bëjnë thirrje edhe klientëve të One që të jenë të vetëdijshëm për trajtimin e keq të punonjësve që shërbejnë në emër të kompanisë, duke e cilësuar menaxhimin e kompanisë si përgjegjëse për këto abuzime. Në vijim do t'ju lexoj mesazhin që ata kanë dërguar në redaksin ton. Përshëndetje. Jemi rreth 100 punonjës të One me kontratë të jashtme në Boga Associate, por që punojmë në ambientet e One bashkë me punonjësit e brendshëm dhe bëjmë më shumë punë se punojmë operator si call center, chat, telemarketing e të tjerë. Po na mbahet problemi pa të drejtë dhe kjo që na bëhet është një vjedhje dhe abuzim i pastër nga kompania One. Jemi me rroga të këqija, me kushte të këqija dhe rritje rroge nuk na është bërë, siç është bërë me punonjësit e tjerë me kontratë One. Nuk flasim dot sepse na pushojnë nga puna. Disa i pushuan kur folën pak muaj më parë. Të ankohemi tek Inspektoriati i Punës nuk vlen, se dihet sa të korruptuar janë. Po vidhemi, po shfrytëzohemi, po trajtohemi pa dinjitet. Jemi sklavë dhe ju lutemi bëni diçka që të ndryshojë ky realitet. Meqense në email, përfusim edhe institucione që duhet të veprojnë. Dy dërgojmë email përsëri me më shumë informacion që të kuptoni se skandalet në One janë për fajt të menaxhimit, edhe pse duhet rroga jon të ndahet me Boga Associate, kur ne me Bogën nuk bëjmë dhe nuk na lidh puna fare, por është mënyrë vjedhje që të ndahen lekët. Klientët e One duhet të kuptojnë se sa keq trajtojnë punonjësit që One-ën kontrakton me Bogën, se janë këta që bëjnë të gjitha punët nga dyqanet deri te call center. Faleminderit.